Ari Glau Konjuf sa po qëndron një ashteti, a i ka njeftuar se në Gjermani është takuar me kryetarin e Komisionit për Çështje Evropiane në Bundestagun Gjerman, si dhe me antar të tjerë të këti komisioni. Aty Konjuf sa njeftoj se ka pasur mundësi të shkëmbej perspektivat rreth çështjeve të interesit të përbashkët. Kryeparlamentari Kosovaru shprej hapur për thellimin e bashkëpunimit me Gjermanin, partnerin, si që tha, të pazëvendësueshëm të Kosovës e që ka një rol qendror në bashkimin Europian, ku Kosova natyrshëm dhe pashmangshëm aspiron të integrohet. E shefi